Me rritjen ekonomike janë rritur edhe pagat, parafërsisht 50% mesatarisht edhe në sektorin privat edhe në sektorin publik. Si vjet kemi fillu me pagën e 13, me rritjen ekonomike, paga e 13 do t'jetë për çdo vit aty, më poshtë nuk mund të shkojmë dhe nuk duam të shkojmë, mirë po sa më shumë që rritet ekonomia, aq më shumë do të mund të rriten pagat dhe prej vitit të ardhshëm do të shohim mundësinë edhe për pagën e 14 në sektorin publik. Dhe me njëherë, tashmë e kemi fillu dialogun me sektorin privat, që edhe bizneset private t'ua japin punëtorëve të tyre pagën e 13 dhe unë i falenderoj bizneset që tashmë e kanë bërë këtë gjë. E kur jemi të kjo 1 miliard, çfarë ja kemi shtu ekonomisë për çdo vit, së paku 1 miliard do t'jetë investimi kapital në vit. Rekordin e ka viti i kaluar, 729 milion, prej si vjet e tutje, shpenzimet kapitale nuk do të binë në 1 miliard, sepse në mandatin e ardhshëm do t'i ndërtojmë 4 hekurudha, do t'i përfundojmë rrugët të cilët janë në ndërtim e sipër, do t'i ndërtojmë 5 diga, 20 stadiume të futbollit do të ndërtohen ose rinovohen, edhe PEA bën pjesë mesin e 10 qyteteve të Kosovës që do t'i mirëpresin lojrat mesdhetare 2030, kur do të na vinë afër 5.000 sportistë dhe rreth 30.000 turistë të huaj, dhe gjithashtu qendra turistike Dugagjini, e cila e përfshin Boren brenda, dhe Brezovica në malet e Sharrit do ta bëjnë ndryshimin, transformimin e thellë për zhvillim ekonomik që e ka edhe turizmin si komponent të rëndësishme. Për të gjitha këto, dhe jo vetëm, për shkak se do ta bëjmë edhe gasifikimin e linjitit, Qymyrit, mandej do të investojmë në sektorin minerar në Trepç dhe jo vetëm, me partneritet publiko-privat, me një korporat të fuqishme, me renome ndërkombëtare të një vendi aleat mik, të gjitha këto së bashku dhe industria ushtarake, natyrisht që neve së paku 1 miliard euro në vit do t'i kemi investimet kapitale për 4 vjeçarin e ardhshëm. Përveç 1 miliard për prodhimtarin, do t'i kemi 1 miliard edhe për ushtrim. Forcën e sigurisë Kosovës në vitin 2021 e kena gjetë me 2200 pjesëtar. Ja kena shtu 2700. Para pak ditëve mora vesh që në konkursin e fundit për 320 vendet lira në Forcën e sigurisë Kosovës kanë aplikuar tashmë mbi 2003. Më shumë se 6 veta për një vend, që do të thotë se do të kemi cilësi në ushtrinë tonë. Dhe e kemi gjetë veç me 2 lloje të armëve Forcën e sigurisë Kosovës, veç me Glock edhe Heckler. Në vitin 2021 dashur european ma shumë ka pas armatim e municion në përoda se në kazermat FZK-s. E ne tash jemi krenar me Forcën e sigurisë Kosovës, sepse i ka mbi 40 sisteme të ndryshme të armatimit, e tash jo vetëm që do të blejmë, po do të fillojmë edhe të prodhojmë. Fabrika e municionit para vitit të ri 2027 do t'i nxjerrë fishekët e parë made in Kosova 5.56 mm dhe 7.62 mm. Do të prodhojmë për nevojat tona, jo për inat ndikuj, po që ta mbrojmë territorin, sovranitetin, paqen e sigurin dhe progresin ton, por edhe do të mund të eksportojmë më pastaj. Ndërkaq, përveç prodhimit të municionit, pa humbur kohë, do të hyjmë edhe në linjën e prodhimit të dronëve, made in Kosova, pasi që tashmë i kemi ble 3 lloje, të 4-tin do ta prodhojmë vetë. E pra, dashur qytetar, e kemi trefishu buxhetin për mbrojtje,
e kemi dyfishu numrin e pjesëtarëve, qysh mandatin 4 vjeçar, që tash si vjet shkon mbi 5.000 pjesëtar, ndërkohë që e kemi heqë edhe kufizimin e moshës për 23, duke e ngritur në 25, dhe më shumë se 100 fish janë rrit shpenzimet, blerjet për armatim dhe pajisje të ndryshme ushtarake, që do të thotë se për çdo euro të shpenzuar para 5-6 vjeçve, tash i kemi 100 për mbrojtjen tonë, andaj edhe ai kojshia i keq, që i ka kryer për 1 shekull e gjys 4 gjenocide mbi shqiptarët, do duhet mendoj 2-3 herë para se të na mësoj sërish, e kur mendon 2-3 herë, atëherë nuk do të mendoj që është na mësoj fare më. Pra, mbrojtja jonë është në funksion të mos përsëritjes të kaluarës në njërën anë, dhe në anën tjetër është në funksion të amanetit të dëshmorëve të kombit, të cilët kanë rënë në masën më të madhe dëshmorët, luftëtarët e UÇK-s, i kemi duke mbrojt popullatën civile ose duke sjell armatim për Shqipërisë e duke pasur ballafaqime, luftime në kufirin shqiptar. Pra, armatosja dhe ngritja e forcës sigurisë Kosovës është mënyra më e mirë qysh ne e vazhdojmë ushtrinë shërimtare të Kosovës dhe i dalim zot atë dheut duke respektuar amanetin e dëshmorëve dhe martirëve të kombit. Në transportin publik do ta bëjmë bashkimin e atij urban me ndërurban nëpërmjet biletës së integruar të programit Anë e Mban, me një bilet 10 euro në muaj do të mund të qarkullojnë gjithandej Kosovës qytetarët e Republikës. Pra, jo sa herë të hipësh në autobus, blesh bilet, po një herë në muaj, një bilet, 10 muaj, 10 euro prej Pejës e në Kamenic, prej Lebosavicit e në Hantelezit, prej Sharrit e në Podujev, prej Stogut e në Viti, që sa më shumë të rritët mobiliteti, sidomos i rinis, po jo vetëm. Në shëndetësi, secili qytetar prej vitit ardhshëm do ta ketë një kontroll total të shëndetit. Check-up që i thonë në mënyrë që t'i parandalojmë sëmundjet dhe ta kemi pasqyrën e shëndetësisë së popullsisë. Me 23 prill, ma në fund në lexim dytë, u kry ligji për sigurimet shëndetësore në Kuvendin e Republikës. Lista e rimbursueshme e barnave është përfitimi i parë, do të mundeni që me letër njoftim dhe me recet, nëse ilaçi është nga një listë e saktuar, të mos paguani edhe në barnatoret private dhe njëkohësisht do ta bëjmë decentralizimin e shërbimeve shëndetësore. Ju e dini që Spitali i Pejës është modernizuar, këtu e kemi sjell rezonancën magnetike, në mandatin e ardhshëm në shëndetësinë Pejë do të investojmë 4 milion euro dhe kemoterapia do të mund të kryhet në Spital Pejës pa pas nevojë me ardhmë në Prishtinë. Listën e barnave esenciale e kemi gjetë me buxhet 24 milion euro, tash është rreth 70 milion euro, ndërkaq mandatin e ardhshëm bëhet 100 milion euro. Por shëndetësia dhe arsimi janë dy shtyllat kryesore të jetës shoqërore. Prandaj, përveç se do të investojmë në qerdhe, gjithashtu do të investojmë në rishikimin e teksteve shkollore. Kemi filluar me gjuhë e matematik, do të vazhdojmë edhe me të tjerat, për shkak se fëmija sot nuk janë sikur kur kemi qenë ne fëmijë. Fëmija sot janë më inteligjent se ne kur ishim fëmijë. Dhe ata kanë nevojë për tekste moderne, të cilat nuk do t'i konsiderojnë të mërzitshme, por interesante, dhe gjithashtu do t'a forcojmë fakultetin e edukimit brenda universiteteve publike, por do t'i kemi edhe 5 gjimnaze të ekselencës, ku do të krijojmë mundësi që të japin mësim ata që janë me doktoratura e magjistratura, po edhe për të kësaj në shkollat të mesme, sa më larg që japin mësim prej vendit ku jetojnë, aq më shumë do t'i mbështetim financiarisht si shtesë prej pagave të tyre. E njësoj do të bëjmë edhe për studentët.
Studentët e PEJ-s që studiojnë PEJ, marrin bursat caktuara, në mandatin e kaluar I kemi pas gjithsej 20 milion euro për 18.000 bursa, ndërkaq në mandatin e ardhshëm do ta dyfishojmë këtë, do të marrin bursa edhe ata në kolegje private, jo vetëm në universitete publike, a për krahasim, ata para nesh që kanë shkuar e nuk kthehen më në qeveri, qerekun e bursave tona nuk I kanë mërrit. Se nga njëherë ka ndonjë qytetar I cili aq shumë bezdisej kur dëgjonte për të kaluarën e hidhur e përvojën e mrapsht me ata paranesh, sa më thoshte Albin mos u krahaso fare me ta. Po tash ne në një mend nuk krahasohemi me ta. Ne e krahasojmë mandatin ton të ardhshëm vetëm me mandatin që shkoi. Por nga njëherë na duhet shkurtimisht të krahasohemi me ta, se edhe ata I kanë do numra tjera aty ta lista, nuk është vetëm numri 116, apo jo. Pra edhe ata I kanë do numra tjera me cilët natyrisht nuk keni pse humni kohë, 116 lëvizjeve të vendosje brenda jemi edhe me partnerët tonë të koalicionit parazgjedhor, Partinë Guxo, Partinë Alternativa dhe Partinë Shqiptare Demokristjane të Kosovës. Ka filluar shpërndarja e bursave të mobilitetit për student, me që rast deri më tash kanë përfituar 8.000 student, dikun rreth 3.5 milion është shpërndarja deri tanishme në programin që është 20 milion euro. Pra 18.000 bursa që I kemi nda herën e kaluar, 36.000 bëhen në mandatin e ardhshëm, 7.200 prej atyre 18.000 kanë qenë për shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematik, rreth 40% I bie pra, veç mësoni e lexoni se e keni një qeveri që kur s'ka qenë më pranë studentit se sa kjo e jona, kjo e juja. Por gjithashtu do ta bëjmë edhe lidhjen e tregut punës me aftësimin profesional. Deri më tash I kemi pas 16 profile, do t'i shtojmë edhe 10 të tjera. Për çdo diplom shkolle do të ketë një vend pune. Dhe sa më shumë duhet të orientohemi ka shkencat natyrore dhe ka teknologjia e aplikuar. Para se të vi këtu isha një stog, e para I stogut isha në Klin, e para të ubimit në Klin me qytetar, në një lokal isha në një fabrik që quhet Alfa Pan. Për herë të parë shkova në atë fabrik. E kishin hapë që 10 muaj. 40 punëtor, paga mesatare mbi 1.000 euro. Bisedova me Taulantin edhe Lorikun, 33 vjeç edhe 21 vjeç. Djem tagjës ishin me njëri tjetrin. 70% prodhimit e eksportojshin në Evropë, 30% për tregun e brendshëm. Prodhojnë sandwich panele, dhe a dini çfarë? 5.000 metra katror për 8 orë, fabrik moderne me makineri italiane, dhe I kishin 4 inxhiniera të industrisë së kimisë. Inxhiniera të industrisë kimike, 4 inxhiniera. Paga është 4.500 euro për ata inxhiniera, për secilin prej tyre. Fjetja edhe ushqimit paguar. Njëri prej tyre ishte prej Kilit,